shumë e lumtur që të kam pranë. Na bën krenare çdo ditë. Më ke dhëruar gjën më të bukur në botë, dashurinë tënde dhe të Radinit. E di më ke kapur shumë të surprizuar, sepse nuk e prisja fare nga mamo, të jem e sinqert. Ajo është natyrë që e shpreh shumë dashurinë. Unë nga mamo kam mësuar këtë gjë, të zhvilloj tolerancën. Ja ka marrë dhe unë atë bluzën i bëj foto, ja i marrë dhe rroba. Ka një moment që Jona bëhet shumë heraklie për çunin, që është më se njerëzore, po që ndoshta ndonjëherë dhe frek këto të zemër qetësohu se çdo gjë është mirë. Jo, thuajse kur ka pasur raste të tipit temperature kështu, thuajse s'ka ndodhur kurrë që ta lë. Madje edhe kur ndodhi që ne të ishim infektuar me Covid, i pari që shfaqi simptomat ishte Frenkli, pastaj shfaqa unë u largova po ashtu nga shtëpia me shpresën që çuni nuk do të ishte infektuar. Dhe e kisha lënë me mamin, edhe thjesht kur e dëgjoj në telefon që më dhëm koka, imagjino 2 vjeç edhe thoshte më dhëm koka, për mua ishte fundi botës. Kështu që pa çuni shpëtoi, nuk u jo, edhe çuni u infektuar.